Në fushat e grurit në Myzeqe, korrja ka nisur edhe për këtë vit. Fermerët po përfitojnë nga politikat e reja të mbështetjes financiare, subvencioneve direkte dhe skemave që ulin kostot e prodhimit. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ka ndarë pamje nga fushat e Myzeqes, ku ka nisur zyrtarisht sezoni i korrjes së grurit, duke vënë në pa rëndësinë e këtij procesi për ekonominë bujqësore të vendit tonë. Kreu i qeverisë shkruan se fushat e grurit në Myzeqe kanë nisur sezonin e korrjes për vitin 2025. Qeveria po vijon mbështetjen e fermerëve me qëllim që të rrisin kapacitetin dhe cilësinë prodhuese në agropërpunim, modernizimin e mekanikës bujqësore, agroturizmin, peshkimin, akuakulturën e tjerë. Së fundmi, qeveria ka miratuar një garanci sovrane me fond prej 3 miliard lekësh, një instrument i cili do të vihet në shërbim të fermerëve me qëllim lehtësimin e aksesit në financë.